Përshëndetje zoti kryeminist, vaksina anti-Covid ka futur në shishe në Bashkimin Evropian, pas qëndrimit tuaj kritik për sa i përket sjelljes së BE-s ndaj Ballkanit perëndimor për sigurimin e vaksinës, ka reaguar ambasadori i BE-s duke deklaruar që Shqipëria nuk ka një plan vaksinimi, ndërkohë kemi pasur më vonë një deklaratë nga ambasadës franceze, e cila ka deklaruar se ajo çfarë ju keni thonë për sa i përket Francës është një informacion i pavërtetë, ndërsa nga opozita në fund është rrësuar si një sulm i BE-s nga ana juaj për shkak të mos menaxhimit të mirë që keni bërë qeveria shqiptare për sa i përket sigurimit të vaksinës anti-Covid. A keni reflektuar ju për sa i përket sjelljes anti-Covid, a jeni sqaruar me këto vende të BE-s që kanë reaguar me të jush? Për sa i përket sjelljes anti-Covid, jo, unë nuk kam reflektuar. Për këtë duhet të reflektoni ju edhe bashkë me opozitën edhe me të gjithë ata që në fakt ka një sjellje anti-Covid në këtë rast. Ishte një lapsus i mirëseardhur. Së pari, unë nuk kam bërë asnjë sherr me Bashkimin Evropian. Dhe mua nuk më dalon askush që të them opinionin tim. Por mos u merrni me opinionin tim, merrni me opinionin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, jo më larg se dje. Ju jeni kryeministri i Shqipërisë, zotë Rama. Faleminderit që më kujt. Jeni zotë Rama, jeni një person, jeni kryeministri i Shqipërisë, po fajson një çështje. Më fal, çfarë është kjo ndryrje deri s'po të marr vesh tash? Jo, nga që më thash që mos ndo mos u merrni me opinionin tim. Çfarë është kjo ndryrje se s'po të kuptoj tash? Po më kujton se kush jam unë. Të lutem, është e panevojshme më lërë të përgjigjem. Më lërë të përgjigjem, të mbaroj unë, pastaj ti nxjerr konkluzionet e tua, nuk jemi për debat këtu. Edhe më rezulton që nuk e kemi mbi emrin Gjek Marku. Të lutem tani. Unë po ja përgjigjen tim edhe kur thash mos u merrni me opinionin tim, desha të vazhdoj po më ndërpreve. Sepse thjesht po jepja një shembull që pse unë kam drejt në këtë rast dhe nuk kanë drejt ata që kanë reaguar. Nuk ka drejt as ambasada franceze, opozita jo e jo, dhe shembulli im është ai i Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Merreni, lexojeni. Qëfar ka thënë Organizatë Botërore Shëndetësisë për shpërndarjen e vaksinëve? Ka shkuar shumë më larkë se dhe unë. Ka thënë, jemi në praktin katastrofe morale për njerëzimin. Unë nuk kam kaq larkë pamësi dhe nuk jam kaq i madh sa të mund të shprehe me terma kaq global dhe të flasë në emër të gjithë njerëzimit. Po nëse juve e shikoni të parësyshme që unë, si kryeministri juaj, si përfaqësuesi dhe zëri juaj, të ngre zërin për ju, vjen keq për ju. Po ju siguroj që nuk mendojnë kështu të gjithë shqiptarët. Jam i bindur që shumica e shqiptarëve mendon si unë në këtë rast. Fakti që ne jemi të vegjël, fakti që ne nuk jemi të pasur, fakti që ne së bashku me tjerën të rajon, nuk jemi antarë të BE-s, nuk na bën ne që të rrim detyrimisht me gojën mbyllur dhe përpara një fakti të tillë që është i qartë. Unë nuk jam kryeminist i një vendi të BE-s, po jam europian. Të paktën njësoj sa të gjithë ata që flasin emër të BE-s. Të paktën, nuk po them më shumë, si jam në garë me askënd se kush është më shumë europian, po të qenien time europiane nuk e ndryshon dot askush, dhe as vetë pozicioni im, jam kryeministër, apo jam thjesht një qytetar i lirë i këtij vendi që kam një zë. E qa thashun? Qfar thashun që u mërzitën këta? Pse u mërzitën? Qfar thash dhe qfar nuk duhet thoja? Dhe është çështje karakteri.
Opozita me reagimin e vet ka treguar karakterin e vet, karakteri dobët. Karakteri dobët. Karakteri dobët i atyre që kur kanë pasur pushtetin i janë përulur me servilizëm kujdo që ka folur në gjuhë huaj. Unë nuk hy në këtë kategori. Dhe kjo që unë them, nuk do të thot as pak munges respekti, për respektin për Francën, dhe për admirimin për Francën, dhe për dashurin për doni për Francën, unë konkuroj me çdo francez, se kam problem fare, edhe me ambasadoren, edhe me çdo francez tjetër, por nuk jemi këtu ngar se kush e do Francën më shumë, apo kush e do Bashkimin Evropian më shumë, këtu jemi thjesht në një situatë që është e qartë. Dhe për më tepër, ka pasur edhe një humbje në rrugën e përkthimit, sepse un kur kam sjellë shembull Francën, mund të kisha sjellë shembull shumë vende të tjera dhe nuk kam dashur të ilustroj me shembullin për Francën vendimin e Këshillit Evropian. Që është i vendimi i gabuar. Çka ka këtu? Ata kanë të drejtë na thonë ne sa herë gabojmë dhe ne i falenderojmë, po edhe ne kemi të drejtë themi mendoj unë. Kur ata mund të gabojnë në raport me ne, jo në raport me shumë gjëra tjera që sigurisht nuk janë as puna dhe nuk është as pozicioni ynë që t'ju tregojmë atyre si të bëjmë punë të tyre. Po këtu është fjala për të mbrojtur dinjitetin. Këtu është fjala për të mbrojtur njerëzit. Dhe unë për të garantuar mbrojtjen e njerëzve të këtij vendi, patjetër që nuk e kam gjuhën e nënës për ta vënë gjumë. E kam për ta përdorur. Por shumë e thjeshtë. Pse shqetësoni ju? Çfarë ju mërzit ju? Keni frikë se po mërzitet BE-ja? Nuk mërzitet BE-ja, kaq kollaj. Po dhe po të mërzitet, ku është problemi këtu në këtë rast, nëse kjo është e vërteta? Nuk është e vërtet që u vendosje të lien jashtë nga aksesi në vaksinim direkt vëndet dhe rajonit? është e vërtet apo s'është e vërtet? Nuk është e vërtet që gjyshi ajote u lan jashtë? është e vërtet apo s'është e vërtet? Ti ke hallin e BE-s tani? Që janë hallin e si duket kryeministri yt në sytë e BE-s kur thot në një gjë që si pëlqen BE-s, apo ke hallin që gjyshi dhe gjyshi ajote të vaksinohen sa më parë? Kë nga këto dy a keti? Pse ti shqetësohesh për kryeministrin tënd, me që më the jeni kryeministri i shqiptarëve dhe jo ti? Pse shqetësohesh ti? Çfarë bëri kryeministri yt? Ju tha atyre në të pavërtet, i fyeu, harroi se çfarë kanë bërë, harroi unë asnjë ditë, asnjë sekond. Kauzën e BE-s e kam mbrojtur dhe e mbroj me pasion. E kam mbrojtur si njeri i lirë jashtë zyrave, e mbroj si kryeministër dhe e mbroj gjithmonë. Nuk ka alternativë tjetër përveç BE-s. E kam mbrojtur dhe me admirim edhe me respekt. Pa tjetër. Por, nga ana tjetër, është pa kuptueshme për mua. Unë flas për vaksinat, e mua më tregojnë çfarë ka bërë BE-ja për Shqipërinë, por se di unë çka ka bërë BE-ja Shqipërinë, e di më mirë se sa të gjithë ata që ma tregojnë gjuhë huaj, sepse jam shumë i vetëdijshëm dhe jam shumë mirë njohës për çfarë ka bërë BE-ja për Shqipërinë. Nuk e harroj kurrë, dhe s'kam për ta harruar gjithë jetën ndihmën që dha Bashkimi Evropian për rindërtimin. Nëse sot po fillon faza e dytë e rindërtimit shkollave, kjo po bëhet me fondet BE-s. Faza e parë është bërë me fondet tona. Po me fondet tona ne do të bënim dot të gjitha shkollat. A harroj unë këtë? S'kam si të harroj. Për çfarë ma tregojnë mua që japim kaq, japim aq? Patjetër i diun ato, përmendsh. Po ku lidhen këto dyja? Duhet themi faleminderit shumë dhe bravo që na lajat jashtë. Apo mos flasim fare, të bëjmë sikur skuptojmë. Shumë e thjeshtë.
Ne jemi miq, jemi miq të pandar me Bashkimin Evropian, jemi partner. Kam respekt absolut për gjithçka e bën Bashkimin Evropian një forcë të pazëvendësueshme. Po çfarë do të thonë kjo? Mos hap gojën për të mbrojtur njerëz të mi? Njerëz që përfaqësoj? Mos hap gojën për të sjellë sa më shpejt gjyshit tënd dhe gjyshes tënde vaksinat? Pse? Se do mërzitet ambasada? Asë më ka shkuar mendja njëherë, pse duhet mërzitet ambasada? S'kishte lidhje fare. Unë kam thënë një fakt. Për të ilustruar që shpejtësia e vaksinimit është në disproporcion me sasin në dispozicion për gjitha vëndet. E që e kushton dhe atyre që të vendosin një shumë vaksinash për mjekët dhe infermierët e rajonit? Që e kushton dhe? Për që duhet ne të bëjmë operacione sekrete për të sjellë këtu vaksina, për të filluar vaksinimin për para se sa të kemi akses në instrumentat e tjerë, kur mund t'i jepeshin Shqipëris, mund t'i jepeshin Kosovës, mund t'i jepeshin Malit Zi, Maqedonisë Veriut, Serbis, Bosnjë-Hercegovinës. Aq mi doza sa kanë mjek dhe infermierë. Nuk janë shumë. Edhe t'i jepeshin pjesë-pjesë. Që mos rrinin të shifrin televizor, as gjyshi-gjyshi e jote, dhe as të gjithë moshuarit e Shqipërisë, dhe as të gjithë të tjerët se si vaksinohen kundër vdekjes ata që flasin anglisht, apo frëngjisht, apo holandisht, edhe të ndjeshin si njerëz me vlerë relative në mes të Europës. Ja, ka që thjeshtësh, dhe këtë gjë du ta kuptojnë, ta mirë kuptojnë, dhe ka që s'ka këtu shërë me bëjen fare, s'ka fare shërë. Turpi madh për ata që kanë dalë mbrojtët BE-s dhe mbrojnë BE-n nga unë. Turpi madh. Ata që nuk kanë lënë fjalë vulgare të librit gjuhës shqipe pa përdorur kur ndër ambasadorëve të BE-s. Ata që i kanë bërë ambasadorët e BE-s në sytë opinionit si s'ka më keqë duke shpifur për ta, e duke edhur balt për ta, e duke shkuar dej në ekstreme që janë neverie gjallë, ata mbrojnë BE-n nga unë tani. Ata që nuk kanë lënë maskarallëk pa bërë për përfaqësues të BE-s këtu, pa i zodin, nuk s'kini merak, nuk ju fusëm në shërë më BE-n, për kundra zi. Sa të më keni mua këtu, dhe jeni të mirë përfaqësuar me BE-n e me të gjithë botën.